Faleminderit, i nderuar kryetar! Të nderuar kolegë deputetë, Është e papranueshme që në këtë seancë, edhe si çdo herë tjetër, të dëgjojmë të njëjtin fjalor. Jo, nuk ka për falje, por këtu ne jemi pasqyra e atyre qytetarëve me mijëra që na ndjekin nga pas edhe kjo sjellje të vazhdojë kështu në çdo seancë nuk mund të pranohet. Besoj se në grupin tuaj parlamentar keni mjaftueshëm juristë, por dhe një jojurist mund të arrijë ta kuptojë Rregulloren dhe pikërisht nenin 44, pikën 2. Keni kaq shumë seanca që e kërkoni fjalën për procedurë edhe për atë që niset seanca për të rregulluar procesverbalin, po askush nga ju nuk është ngritur dhe të thojë kjo fjalë e shkruar në procesverbal nuk është shkruar drejt. Por jeni marrë vetëm me ofendime për program, për Diellën e për çdo gjë tjetër që ju vetë e keni pasur mundësinë që të arrini ta dëgjoni atë program dhe ishit ju, të nderuar kolegë deputetë, të cilët e kthyet atë seancë të parë që ne deputetët e rinj mezi po e prisnim, arritët ta kthenit në një kaos. Kështu që të lutem të kthehemi në normalitet, me atë konsensusin e duhur. Gazi patjetër, nuk është se atë sjellje ka Gazi edhe ju të tjerët që si Gazi do përfundoni. Faleminderit! Mirë, faleminderit! Atëherë, edhe zoti.